Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me emisionin Relax, emision që transmetohet çdo ditë nga e hëna deri të premte, në fakt deri sot në orën 18. Sot kam nderin që të prezantoj të ftuarën time në studio, kam kënaqësin që është prezente dhe na ka nderuar me prezencën e saj, që Emine Zendeli. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirësevjetë, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ju e nderuar. Përndryshe, Emine Zendeli, studimet deri diplomike i ka kryer në Fakultetin Juridik të Universitetit të Prishtinës, studimet pas diplomike i ka kryer në Fakultetin Juridik të Universitetit të Prishtinës, disertacionin e doktoraturës e ka të mbrojtur në Fakultetin Juridik të UEL-s. Përshëndetje edhe një herë, besoj dhe jam e bindur që kjo emision do të biseda jo që do të zhvillohet mbreta këtyre minutave do të shërbejë shumë për publikun. Në fillim zonja Emine, do të ndalim pak të studimet pas diplomike. Ju keni mbrojtur tezën e magistraturës me titull Hipoteka e kontraktuar si mjet për sigurimin e kërkesave. A mund të na thoni një vështrim të shkurtër për këtë specializim? Pse pikërisht ju u përcaktuat për këtë temë? Tema ime e magistraturës do të thotë ka qenë hipoteka e kontraktuar si mjet juridik për sigurimin e kërkesave. Dhe të them të vërtetën, hipoteka është një institut që paraqet një shqetësim të ekonomisë bashkëkohore të tregut dhe jo vetëm. Sepse me anë të hipotekës, që neve në gjuhën e juristëve civilistë e quajmë një të drejtë sendore mbi sendet e huaja, respektivisht jura in re aliena, sigurohen kërkesat e kreditorëve hipotekor. Çfarë do thotë kjo? Do thotë se në rastet të krijimit të një marrëdhënie kontraktore, kreditori zakonisht është i pasigurt për faktin se a do ketë mundësi që ta kthej faktikisht atë hua që ka dhënë. Prandaj, ligji thënë se gjatë tërë kohës është kujdesur, ka pasur këtë vëmendje, është kujdesur që të sigurojë mjete, instrumente me anë të cilave do siguronte kreditorin. Dhe hipoteka bën pikërisht këtë punë, pra siguron kërkesat në të holla të kreditorëve hipotekor. Në këtë aspekt, unë e kam shikuar, domethënë të drejtën e hipotekës, në momentin që ajo ngarkon një paluçmëri të huaj, me anë të hipotekës, pra ngarkohet një paluçmëri e huaj, por me krijimin e të drejtës në favor të kreditorit hipotekor, që ai në të ardhmen të mund të realizojë kërkesën me shitjen e paluçmërisë së debitorit hipotekor. Mbase ju duket kjo është shumë profesionale, mbase ju duket pak e paqartë, po thjesht është e një drejtë e krijuar në favor të kreditorit që ai në çdo rast të insolvencës së debitorit hipotekor të mundet domethënë të realizojë kërkesën. Edhe do të thotë kjo ka qenë ajo ideja ime në fund apo rekomandimi im në fund të këtij punimit të magjistraturës, ka qenë që të japë mesajin se kjo është një instrument vërtet shumë i rëndësishëm për sigurimin e kërkesave të kreditorve dhe kjo ofron një mbrojtje kualitative të kreditorve për kërkesat e tyre dhe se nuk do ndalemi vetëm këtu, po do kryojmë edhe mjetet e tjera si që është një loj sigurimit të kërkesave ma antë bartjes të drejtës e pronsis, për të cilë nuk do flasim sot, sigurisht. Zënja Emine, ju në përzjetin e kësaj teme, faktikisht u bazuat pak edhe në rrethin tonë? Sigurisht, po të them të drejtën në Republika e Maqedonisë ne vivim për një sistemi, e dini çfarë sistemi kemi, monist, ku pronësia private ka qenë e limituar, ka qenë domethënë reduktuar deri në minimum. Edhe e drejta e hipotekës nuk mund të konsiderohet, të vinë në konsiderat pa pronësinë private. Dhe në për atë periudhën e komunizmit, respektivisht të epokës socialiste të Republikës së Maqedonisë, kjo ka qenë një farë teme e anatemuar, do kisha thënë. Nuk është përdorur hipoteka shumë pak, sepse nuk kemi pasur pronësinë private. E gjithë pronësia ka qenë shtetërore ose shoqërore. Kemi pas një përvojë shumë të vogël, një eksperiencë themi të parëndësishme në këtë drejtim. Ndërkohë që nga viti 90 e këndej, domethënë kur në Republikën e Maqedonisë është promovuar ekonomia e tregut, hipoteka sigurisht ka lulëzuar gjithandej, edhe ju dini mbase keni edhe përvojat e juaja personale, që për çdo gjë që na nevojitet, domethënë për gjithë një banesë, një shtëpi etj etj, ne fe drejtohemi pranë bankave dhe kërkojmë që të tërheqim jetë për domethënë në hua. Pastaj disertacionin e doktoraturës me titull Pronësia e përbashkët e bashkëshortëve me vështrim të posaçëm në Republikën e Maqedonisë ju e keni mbrojtur në Fakultetin Juridik të UEL-s. Edhe për këtë specializim mund të një vështrim të shkurtë domethënë. Gjithsesi, edhe kjo, do më thënë, është edhe pronësia e përbashkët është një institut i së drejtës sendore. Do të thotë është një ekspertizë nga e drejta sendore, por që merë karakter interdisciplinar. Do
thot ajo do shtrihet, do merr frymën edhe në të drejtën familjare, sepse trajton pronësinë e përbashkët të bashkëshortëve, po ama do shtrihet edhe në të procedurën civile. Sepse ç'është e vërteta, pronësia e përbashkët e bashkëshortëve, do të thonë, nuk ka efekt, nuk themi nuk prodhon vëmendjen e lidhësit në momentin që bashkëshortët janë të qetë, faktikisht bashkëtojnë në një bashkësi të qetë harmonike. Po ajo thjesht tërheq vëmendjen e lidhësit në momentin që kjo bashkësi fillon të tronditet, kur ndërmjet bashkëshortëve krijohen ato tendencat se kush e krijoi, si e krijoi, kush e harxhoi, si do duhet të ndahet, si do duhet të administrohet, të disponohet kjo pronësi. Edhe në këtë moment, do të thotë vjen në shprehje procedura civile, një lloj, domethënë procedure që zhvillohet para gjykatave dhe ka që ka për qëllim në bazë të një ligji të ndajë pronësinë e ndërmjet bashkëshortëve. Në shoqërinë tonë, faktikisht, si që ndronë, dhe më thënë, nëse mund të themi aplikimi apo vënja në shërbim të këti ligji? Ligji tek ne është shumë i qartë në këtë drejtim, nëse jeni pikrisht interesuar për ligjin, edhe ligji prej momentit kër neve lidhemi në martes, dhe të të tithat pasuri që e kryojmë me antë punës, e konsideron si pasuri ose pronsi të përbashkët. Dhe për këtë na obligon që ne të administrojmë dhe disponojmë me marrëveshje me njëri tjetrin. Shpesh kjo marrëveshje, jo shpesh, po do të thënë gjitha hera, është e padukshme, nuk ekziston, është jo formale. Është jo formale, ajo nuk ekziston, sepse në martesë të qetë neve nuk kujtojmë atë aspektin juridik të pronësisë së përbashkët. Neve marrim atë për të qenë, sepse çdo njeri prej nesh duhet të krijojë të mira materiale për mbajtjen e familjes, duhet të kujdeset për buxhetin e familjes etj. Etj. Ndërkohë që në një moment kur bashkëshortët tashmë marrëdhëniet ndërmjet tyre janë traumatizuar, themi, janë tronditur. Të zbehur. Edhe ato, atëherë janë sigurisht të interesuar që të dinë se sa është pjesa e tyre. Për këtë, ligjëzënësi është për kujdesur dhe ka krijuar normën sipas të cilës konsideron, do të thonë se të dy vëllë takojnë pjesë të barabarta, do të thonë të dytë janë të barabartë para ligjit. Natyrisht se këtu gjithse cili prej nesh do kishte thënë është një defekt i ligjit, në kuptimin se ligji mund të gabojë, sepse mbase ka mundësi që ta avancojë në këtë drejtim bashkëshortin i cili është i paaftë dhe i cili nuk ka ndihmuar në krimin e pasurisë së përbashkët. Dhe pikërisht për këtë arsye, më vonë, më pas, ligjëdhënësi krijon një normë me të cilën pretendon të themi të sqarojë ose të përmirësojë gabimin paraprake, dhe thotë në rregull, po ama nëse eventualisht bashkëshorti i cili pretendon se ka krijuar më shumë për familjen, për pasurinë bashkëshortore, ai ka të drejtë thot me një kërkesë të veçantë të kërkojë që në pjesën e tij të kalojë pjesa më e madhe e pasurisë. Domethënë, sepse natyrisht këtu ka modalitete, kushte të cilat i ka vënë lidhësi dhe aty duhet që të dokumentohet. Sigurisht do duhet të dokumentohet se sa ka qenë ajo pjesë, ku ka punuar bashkëshorti gjatë asaj kohe, si ka krijuar etj. Etj. Natyrisht unë dua këtu të shtoj se është kjo shumë temë e gjerë, po dua të shtoj se këtu në pasurinë e përbashkët do hyjnë vetëm ato pasuri që neve kemi krijuar me punë. Nuk do hyjë ajo që neve kemi fituar për shembull me trashëgiminë nga familja jonë, na është dhuruar ose për shembull një dhuratë që është dedikuar vetëm për bashkëshorten ose vetëm për bashkëshortin, ajo është pasuri ose pronësi e veçantë thua ne. Po zonja e mine në rast një rast për shembull që jo i rall ndodh në shoqërinë tonë, flas për nacionalitetin ne që i takojmë, ndodh që bashkëshortja të mos ketë kontribuar, nëse mund të themi, nuk ka qenë e punësuar. Dhe në momentin e divorcit ose në momentin kur ftohen raportet bashkëshortore, atëherë çfarë të drejta ka kjo gjë? Pikrisht këtë desha të them fillimun, se ligjëdhënësi tek ne zakonisht normat, domethënë krijohen duke pasur parasysh një realitet shoqëror që ekziston. Për sa kohë në Republikën e Maqedonisë, themi, ku bëjmë pjesë edhe ne tash si qytetarë të Republikës së Maqedonisë, do të thotë zakonisht femra nuk ka qenë e punësuar. Edhe ajo nuk ka krijuar të mira me efekt financiar. Për sa kohë nuk ka krijuar të mira me efekt financiar, atëherë në parim nuk do duhet edhe të kërkonte ndarjen nga pronësia e përbashkët. Megjithatë ligji thash në fillim e ka barazuar. Edhe i lejon asaj, domethënë që eventualisht në mungesë të kërkesës së bashkëshortit për rritje të pjesës së tij në bazë të kontributit, të mund të mbeten edhe të barabartë. Por ama, bashkëshorti mund të kërkojë, domethënë, që të merret parasysh edhe kjo puna që bën bashkëshortja në punë të shtëpisë, në kuptimin e
për kujdesjes për fëmijët, për kujdesjes për buxhetin familjar, për kujdesjes për higjienë, etj. Etj. Domethënë ka të drejtë, i njihet kjo pjesë e angazhimit të saj. Me siguri shumë shikues që janë duke na ndjekur për momentin, nuk e kanë pasur të qartë se a ju takon edhe atyre diçka nga ajo prona e përbashkët. Sigurisht, sigurisht që u takon, e them edhe një herë, sepse pa marrë parasysh se ato nuk kanë kontribuar me efekt financiar, domethënë nuk kanë kontribut financiar. Megjithatë, nëse neve do kalkulojmë këtë ndihmë që ato i kanë dhënë familjes, bashkëshortësisë, thash me këto punët rreth shtëpisë, rreth higjienës, rreth ruajtjes edukimit të fëmijëve, atëherë sigurisht do të na dalë një shumë e cila mbase do përket me një efekt financiar që do duhet ta krijonin ato. Ndërsa sa i përket të drejtave, faktikisht se kujti takojnë fëmijët ose jo gjatë ndarjes, si shkon kjo procedurë? Tash, çështja e ndarjes së fëmijëve është çështje që shkon në një procedurë të përbashkët me shkurorëzimin e bashortëve. Ndërkohë që çështja për cilën folëm deri tash është një çështje që zakonisht, domethënë shkon në procedurë të veçantë. Ndarja e pasurisë është procedurë e veçantë. Ndërkohë që për shkak të rëndësisë që kanë fëmijët, si vlera për shoqërinë, si vlera për të ardhmen e një shoqërie, ligji e ka parapar, domethënë të detyruar që në momentin e shkurorëzimit të bashortëve të përcaktohet edhe fati i fëmijëve. Kujt do t'i përcaktohen fëmijët për ruajtje, edukim edhe mirë ruajtje, për kujdesje, kështu thot ligji. Atëre, varësisht, do thoni ju se mbase i takon njërit prind për shkak të se ai ka, domethënë, të ardhurat financiare më të larta ose do i takoj tjetrit. Faktikisht, ligji merë parasysh edhe këta aspektin financiar, material të prinderve, por ama merë parasysh edhe, themi, ato kushtet të tjera, të cilat në base mund t'jen emocionale, mund t'jen morale, mund t'jen të... jo pa tjetër të natyrës materiale. Do të thotë se ka mundësi që prindi të ketë materialisht të jetë në formë, do të jetë i fuqishëm, po ama të mos mund të ofroj atë për kujdesjen e vazhdueshme që kërkon rritja, miritja një fëmijës. Të jetë për herë aty kur fëmijës i duhet për kujdesja prindore. Në base për shkak të natyrës së punës, specifikave të punës, i duhet të udhëtoj shpesh, i duhet të mos jetë afër fëmijës. Në atë moment, gjykata do vendosit, do më thanë që fëmijën... Për kujdesja të takoj nënës. Të takoj nënës, po ama në asë një rast, qipe edhe për kundër ndarjes së bashkëshortëve, fëmija nuk mbetet, neve vazhdojmë të mbesim prindër të atë i fëmije. Vazhdojmë të mbetet, dhe më thënë, edhe pse bashkëshortët janë ndarë si bashkëshortë, ato nuk janë më bashkëshortë, po ama vazhdojmë të mbesim prindër. Dhe për kujdesja u takon të dyve në kuptimin material. Edhe pse fëmija mund të jetë ndarë eventualisht nënës ose babaj, ai, çdo njëri prej tyre, i cili nuk ka fituar për kujdesjen e fëmijës, ka për obligim të thotë që të investojë faktikisht, e quajmë ne ushqimi, mbajtje, të drejtën e mbajtjes, dhe me thënë të mbaj fëmijën, të jep një shumë të caktuar, naturisht përcaktohet në bas të nivelit, standardit të rogës që ka prindi, së që duhet të paguaj për çdo muaj për mbajtjen e fëmijës. Zonja Mini, ju çfarë mendimi keni? Faktikisht si e vlerësoni ju kur një prind, do me thënë, merë në përkujdesje e fëmijën dhe ja ndalon të gjithë të drejtat prindi tjetër që ajtë të ketë kontakt, do me thënë të komunikoj me fëmijën. Për fat të keqë në shoqërinë tonë, ndodhin shumë shpesh këto gjëra. Ashtu është. Në fakt, e drejta prindore, ne veçuajmë e drejtë prindore, dhe pse në teorinë juridike tashmë së fundmi, po ideohet një koncept i quajturit përgjegjësi prindore më shumë se e drejtë prindore. Dhe me këtë kërkohet nga prindërit më shumë përgjegjësi se të drejta për fëmijën. Në këtë kuptim, ligji shkon deri në atë drejtim, dhe më thanë që eventualisht do krijojë mbikëqyrje për përkujdesjen e fëmijës. Nëse prindi që ka fëmijën nuk i lejon prindi tjetër që të mbaj kontakte, sepse me ligji është i detyruar të i lejoj kontaktet, naturisht në bas të themi intervaleve të përcaktuara nga ana e gjykatës që përcaktohen duke marrë parasysh gjykatës them, por edhe të qendrës për punë sociale duke marrë parasysh moshën e fëmijës. Atëherë, pa tjetër, dhe me thënë, e ka të detyrueshme që t'i lejoj fëmijën tjetër, prindit tjetër që të mbaj kontakte. Nëse nuk i lejon, atëherë ka rregulla me të cilat mundet t'i merret fëmija për një kohë të caktuar, edhe për 6 muaj rresht, për shembull, mos të mundi ta shohë fëmijën. Dhe me thënë, ekzistojnë edhe këto sankcione. Pa tjetër, ose në instancë të fundit, po kemi edhe rregulla më të ashpra, po ato nuk lidhen me kontaktet, po lidhen me mungesën e përkujdesjes.
Do të thotë nëse nuk kujdesemi si duhet, nëse abuzojmë me fëmijën e tjerë i ka numëruar lidhdhënësi, atëherë mund edhe të na hiqet të drejta prindore. Do të thonë na merret fëmia dhe të dërgohet qoftë në familje tjetër, qoftë në institucione tjera. Tash e lëmë anash pak divorcin i rikthehemi martesës lumtur. Sipas jush, cilët janë ato faktorët për një martesë të suksesshme, në fakt për një familje të lumtur? Që ndikojnë, domethënë. Tash janë shumë, është kjo çështje është multifaktoriale, natyrisht për një martesë të lumtur është çifti natyrisht duhet të mos ketë patur lajthim në momentin e takimit të tyre, duhet të kenë gjetur shpirtin e tyre binjak, pjesën tyre, domethënë pjesën e dytë të tyre. Edhe nuk mund të themi tash se të themi në formë të prerë ka disa kushtet që duhet të plotësohen patjetër për një martesë të lumtur. Po, martesa e para nuk duhet të kuptohet vetëm si një, themi, si një koncept euforik që do lidhet në mëngjesë dhe do zgjidhet në mbrëmje, as si një pasion thjesht që jemi mësuar ta dëgjojmë, është një pasion çastje dhe që do shuhet më pas. Po ajo për mendimin tim është edhe mençuri. Domethënë, ai së bashku, domethënë një çift që lidhet me dashuri edhe që përfundon, ajo ka brenda vetes domethënë një mençuri të caktuar. Si duhet i ndajnë obligimet faktikisht bashkëshortët në familje? Varësisht prej nivelit intelektual, mendoj, varësisht prej nivelit të emancipimit të një shoqërie, sepse ne megjithatë jemi pjesë të një komuniteti të caktuar, edhe varësisht nga emancipimi që kemi neve edhe konceptojmë të drejta dhe detyra që i kemi në bashkësi ose në familje. Në një familje që pretendon të jetë intelektuale, në një familje të emancipuar, të drejta dhe detyra që janë të ndara. Aq më tepër nëse të dy bashkëshortët, domethënë janë të punësuar, edhe punojnë do të thotë, janë jashtë shtëpisë, kanë fjalën nuk punojnë brenda shtëpisë, po punojnë jashtë. Ato natyrisht se duhet i kenë të ndara të drejta dhe detyrat. Edhe të dy duhet të kontribuojnë njëjtë, sikurse për ekonominë e familjes, sikurse për rrugën e edukimin e fëmijëve, shkollimin e tyre, etj. Do të thënë në mënyrë të barabartë duhet të ndahen të gjithë obligimet familjare. Natyrisht. Me që jemi mësuar që burri e ka më tepër obligim që të kontribuojë për familjen, se sa gruaja. Po kjo... Sigurisht, ajo zakonisht neve lidhim jetën publike, lidhim zakonisht me burrat, me burrin, edhe prandaj është krijuar ky koncepti se burri duhet përkujdeset zakonisht. Por nëse në ndërkohë edhe burri dhe gruaja janë të dy të punësuar dhe të dy dalin jashtë, domethënë jetës private, natyrisht se të dy në një mënyrë, domethënë në një mas janë të obliguar që të kontribuojnë njëjtë dhe natyrisht të kenë të drejta dhe obligimet e njëjta. Të njëjta, po. Tani do të kthehemi pak në profesionin tuaj. Para se të merrni përsi për këtë obligim që ju e keni së fundi, do të thënë dekane e Fakultetit Juridik pranë UEL-s, ju një kohë të gjatë keni qenë angazhuar në UEL dhe si profesoresh. Çka mund të na thoni rreth kësaj përvoje, cilat kanë qenë detyrat e juaja? Faktikisht nga viti 2002 un jam punësuar në Universitetin e Evropës Juglindore, ku kam punë në formë të ligjëratave, ushtrimeve, konsultimeve, jo vetëm unë, po edhe së bashku edhe me profesorët të tjerë, do me thënë kemi ndihmuar, u kemi shërbyer studentëve të cilët kanë përzgjedhur fakultetin tonë si qendër të edukimit të tyre universitar, pra si qendër për formimin e tyre intelektual dhe profesional. Në fakultetin tonë, do thotë, përveç neve si staf vendas të brendshëm, kemi pasur dhe kemi të angazhuar edhe staf të huaj ndërkombëtar, të cilët vinë nga jashtë, sjellin përvoja ndryshe, sjellin të menduarit ndryshe, domethënë përveç asaj përvojës akademike të që nën kuptohet, ato sjellin edhe përvoja tjera dhe kjo sigurisht besoj se ka kontribuar në themin në krijimin e karakterit global të këtyre kurikulave, programeve që ne i prezentojmë për studentët dhe që i zbatojmë gjatë të punës me ta. Mandej, gjatë punës si me neve, natyrisht kemi punuar në bazë të plan programeve të cilat kanë qenë të akredituara nga tash së fundmi nga bordi akreditimit, nga bordi për vlerësim, për akreditim dhe vlerësim të programeve studimore. Edhe këto programe studimore i kemi themi në një kontrol themi strikt brenda fakultetit dhe universitetit, sepse janë në kontrol të vazhdueshëm prej disa mekanizmave që krijohen brenda fakultetit dhe universitetit dhe që kanë për qëllim përsosjen e mësimdhënies, respektive zhvillimin e stafit në kuptimin e mësimdhënies. Edhe ne kemi zakonisht mbikëqyrje ose vlerësime që bëhen qoftë nga ana e studentëve, qoftë nga ana e stafit, do me thënë, brenda rektoratit, qoftë kemi vlerësim nga jashtë, nga institucionet të huaja, por së fundmi kemi dhe një loj vlerësimi
ndërkolegjial, dhe më thënë një pilot projekt që bëhet brenda, dhe më thënë brenda fakultetit dhe brenda nesh. Më ndej, si që dim, dhe më thënë ato të gjitha këto programe që ofrojmë edhe janë naturisht të përpunuara në përputhje me kartën e Bolonjës, me sistemin e Bolonjës, mundësojnë atë transferin e kreditive dhe kjo mendoj është një avantaj në kuptimin se studenti që merë diplomën ka mundësi që këtë ta ekuivalentoj, ku do që të shkoj, dhe me thënë diploma do t'i njihet edhe e ka një mundësi, një avantaj të temë. Tjetër, si punohet? Si zhvillohet, faktikisht një orë, mësimor, një ligjerat? Një ligjerat. Ligjeratat, koncepti filozofik, më të cilën bështetet, dhe me thënë, mësim danja tek ne, është që studentit të vendohet në qendër të vëmendjes. Do të thotë që të krijohet përshtypja, që të krijohet ideja se ai është pjesë e procesit mësimor. Edhe zakonisht, do të thonë, i ligjëratat organizohen në formë të organizatave të, më falni, të ligjëratave tradicionale, por janë edhe interaktive, punohet në grupe, u jepet shansi të gjithë studentëve që të deklarohen për një njësi përkatëse, për një temë përkatëse, kështu që ato thashë ndjenë veten, do të thonë, sikur janë pjesë të procesit. Natyrisht se ligjëratat përcillen edhe me ushtrime të cilat mbahen qoftë nga profesori përkatës si një lëmije, domethënë, qoftë mund të mbahen edhe nga asistenti, edhe zakonisht aty më tepër i lëshohemi praktikës, lëshohemi në kuptimin e trajtimit më detaj të sendeve, të gjërave që studentët, leksioneve që studentët veç i kanë dëgjuar një prej profesorit, edhe tash sqarohen nocionet, institutet eventuale për të cilat ato kanë shprehur interesim. Tjetër, përveç kësaj neve organizojmë edhe këtë punën, faktikisht është obligim ligjor, është mësimi klinik që e quajmë, do të thotë, jemi të obliguar që këto dije teorike, një ori teorike që marrin studentët tek ne, ti kombinojmë me dije praktike, do të thonë që ato të kenë një ide se si zhvillohet, do të thonë edhe praktika, që të mos i bombardojmë vetëm me teori. Edhe për këtë, neve jemi të detyruar, thamë, si obligim ligjor që të sillim edhe punëtor të praktikës, për shembull gjyqtar, avokat, prokuror, noter, ose për shembull sillim njerëz nga për shembull parlamenti, varësisht prej natyrës dhe specifikave të landeve, apo se ne kemi për shembull të drejtë civile, të drejtë penale, të drejtë kushtetuese, administrative, etj. Edhe varësisht prej specifikave të landeve, sillim njerëz, domethënë të praktikës. Adekuat, njerëz të duhur, domethënë për atë. Po, që kanë, domethënë praktikën, edhe që t'i ndihmojnë studentëve, domethënë që t'i përafrojnë, themi, praktikën se si një për shembull një proces gjyqësor, si për shembull një mbrojtje një klienti, mandanti etj. Zhvillohet në praktikë. Përveç kësaj edhe neve për shkak të natyrës së fakultetit juridik apo ne po përgatisim student do të thotë që në të ardhmen do ndajnë drejtësinë sigurisht. Edhe neve shpesh i dërgojmë edhe në përgjykata. Ato marrin pjesë do të thotë në një seancë gjyqësore, spaku njoftohen me rolin e çdo njërit prej subjekteve procedurale që kanë në gjykatë, për shembull të gjyqtarit, avokatit etj. Edhe këtë e bëjmë shpesh në mënyrë që mos na humb ai kontinuiteti me praktikën. Përveç kësaj, do të thotë edhe kemi edhe obligim ligjor edhe praktikën një mujore, që nuk bëhet vetëm në fakultetin tonë, po bëhet në gjitha fakultetet. Do të thonë, kjo bëhet nëpërmjet me ndërmjetësim të qendrës për karrierë që kemi këtu brenda universitetit. Edhe bëhet praktikë një mujore në thash po në të njëjtat, mund të themi po në gjykatë, në prokurori, tek avokati, në organe, organizata të ndryshme. Do thotë, edhe aty studentët tan për një muaj rresht, domethënë bëjnë praktikën, marrin atë eksperiencën e nevojshme, do thotë që ju nevojitet për të mishruar themi atë pjesën teorike me pjesën praktike dhe në fund kjo sigurisht ekuivalentohet themi ose vërtetohet nga ana e para se gjithash nga ana për shembull institucionit ku ka qenë ose për shembull avokatit ose gjyqtarit e më pas edhe nga ana e mentorit, sepse çdo njeri prej stafit është i obliguar, domethënë ka një numër të caktuar të studentëve për të cilat duhet të mbikëqyrë gjatë kryerjes së punës praktike. Ju veç më i cekët disa nga karakteristikat që e bëjnë të veçantë studimin në fakultetin juridik. Ne para se të hyjmë në emision, përderisa unë bisedoja me disa kolegë që kanë qenë studentë pikërisht studentët e juaj, që ata përveç asaj që tekën se mënyrën e punës që keni zhvilluar, dhe më thënë, me plot profesionalizëm, keni pasur edhe diçka, dhe më thënë, komunikimi
i mirëfillt me studentët. Ishin shumë të kënaqur nga ajo se si keni komunikuar ju me studentët. Sipas jush, sa ka rëndësi, domethënë, për një sukses të përbashkët komunikimi student-profesor, profesor-student? Sigurisht, studenti duhet të trajtohet e para. Domethënë, studenti është ai që ka nevojë dhe që do të zhvilloj dijet e tij, domethënë, njohurit, edhe ka nevojë që të drejtohet profesorit. Edhe natyrisht që profesori nuk duhet që të injoroj studentin në çdo rast, por duhet që ta trajtoj atë që t'i ofroj ndihmën e zakonshme, dhe unë nuk besoj që kam bërë diçka të jashtëzakonshme në atë drejtim, por kam bërë vetëm punën time, atë që mendoj, domethënë, sipas asaj kartës të morale times, unë mendoj se ne jemi aty për të shërbyer studentëve dhe atë punë kam bërë. Dhe natyrisht asnjë nuk më ka munguar komunikimi ose të ul nivelin e komunikimit me studentët. Mendoj se atë për herë kam. Pikërisht kjo ishte edhe disa nga studentët e juaj prisnin me padurim që ju përshëndesim përderisa kuptuan se jeni e ftuar në studio. Sonja e Emine, ne do të ndalemi për disa minuta, meqë është koha e bllokut publicitar. Të nderuar shikues, pas marketingu do të rikthehemi në studio që ndroni me ne, meqë kemi edhe shumë për të biseduar. Jemi rikthyer në studio për të gjithë ju që tani jeni këtu pranë ekranëve televizive. Jemi duke biseduar me zonjën Emine Zendeli, sapo e mbruar dekane pranë Fakulteti Juridik në UEL. Dhe pikërisht tani ne do të flasim për këtë pjesë. Çka mund të na thoni për zgjedhjen e fundit, domethënë, për nëse mund të themi për atë obligimin që keni marrë për tani kohëve së fundit? Po, me nominimin e rektorit dhe me vendimin e Komitetit Ekzekutiv të Bordit të Universitetit e Evropës Jugëlindore, unë së fundi jam membruar si dekane e Fakultetit Juridik, pranë domethënë këtij universiteti. Edhe tash, përveç asaj mirënjohjes e natyrshme që mund të ndjejë një dekan e re, unë ndjej edhe atë përgjegjësinë e madhe që ofron themi ose që përfaqëson pozicionin të qenit dekan. Ky besim i thënë për të udhëhequr një institucion që ka për mision krijimin e brezave që do ndajnë drejtësinë, sigurisht më bën pak të besoj se po fashitet dal nga dal ai botkuptimi, themi, ballkanik, patriarkal, që grua nuk arrin ta shikoj si një potencial intelektual, përsa edhe pse ajo do të thotë është një kapacitet që ka kriju, që ka dëshmuar, apo se krijon vlera në gjitha sferat e jetës shoqërore. Në pozitën time të dekanit, unë mendoj se dua faktikisht të sjell një mendësi të re. Dua të sjell atë mendësinë e të bashkëpunimit, e do thotë, si themi, ndërveprimit të gjitha subjekteve që janë të kyçura në proces. Me ardhjen time në pozitën e dekanit, dua domethënë të promovoj një mendësi të re, dua të promovoj, do thotë, nuk dua ta shoh pozicionin e dekanit si pozicion thjesht të pushtet që përfaqëson pushtet, që përfaqëson interes personal, po dua që të promovoj vlera, që dua të përkushtohem, domethënë, për ruajtjen e vlerave etike, për bashkëveprimin, për integritetin, dinjitetin, dhe aq më tepër dua që të krijoj ndjesinë se të gjithë anëtarët e stafit do të thotë janë të kyçur në administrimin e fakultetit. Dhe në këtë formë mendoj se mund, domethënë, të ecim përpara dhe të tregojmë sukses. Me që zonja Emine, ju jeni një ndër femrat e para, atë sa kam njohuri unë si dekane, pranë fakultetit juridik. Me siguri që shumë kush ka menduar, dhe me thënë, deri në atë moment që juve ju kanë përzgjedhur, e kanë parë, dhe me thënë, atë pulsin, nëse mund të themi, të profesionalizmit tuaj, dhe jura sisht jeni këtu ku jeni sot. Tanin nga aspekti motivimit dhe vizionit tuaj? Në kryerën e detyrës, ushtrimin e detyrës e dekanit, më motivon para si gjithash dëshira që të jem i dobishëm. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Do të thotë, të jesh i dobishëm për të gjithë. Të hapish shansin të gjithë. Edhe duke qenë, do më thënë, një natyrë pozitive, dhe duke ditur se pozitiviteti është qelësi të gjithëve, mendoj se përmbledhja ose dhënja shanse të gjithëve, mundësia që të gjithë të ndjejnë veten të dobishëm, të lirë, të vlerësuar,
ajo më bën do të thotë që të kem besimin tek fuqia e asaj që mund të vi. Do të thonë se gjithë secilit të duhet dhënë do të thotë ajo roli, pjesa natyrisht sipas shkasive dhe performancës që kanë. Sepse gjithë secili do të thotë prej antarëve të stafit kanë performancën e vet, kanë shkasitë e tyre, edhe unë në bazë të asaj kam bërë edhe strukturimin e punëve, themi, të obligimeve në ekip. Dhe mendoj që do dalim me spisë. E keni përzjedhur edhe ekipin tuaj, dhe me thënë që do të vazhdojnë të ndani obligime. Sigurisht, unë e pashë edhe më herët, do të thotë, unë nuk duaj që të potencoj thjesht se ne jemi thjesht një ekip, po unë ma shumë flasë në emër të stafit, edhe besoj, sepse në momentin që jam përzjedhur, kam pasur në bështetje në gjithë stafit, dhe më thënë, zjedhe ime ka, themi, ka rezultuar nga bështetja kolegjale e gjithë stafit, edhe mendoj se kam bështetjen e gjithë, dhe në këtë drejtim duaj të punoj me gjithë bashku, natyrisht se kam pikat e mija, do të thotë, prioritetit, për të cilat në pasë mund të flasim në mua. Risit, cilët janë ato risit që ju doj silni në funksionimin e fakultetit, dhe me thënë, me pozitën e fundit? Po, faktikisht këto risit lidhen edhe me prioritetet që unë dëshët përmendi. Faktikisht, unë si prioritet të themi të ushtrimit të detyrësime si dekani, kam vënduar vetës, do të thotë, ndërkombëtarizimin e universitetit. Besoj fuqishëm dhe më thonë se vetëm një fakultet i njohur ndërkombëtarisht mund të jetë garancë. Edhe prandaj në këtë drejtim do të dua të investoj për ndërkombëtarizim, për bashkëpunim ndërkombëtar, edhe sigurisht për krimin, për konferenca ndërkombëtare, për tryeza, tubime të ndryshme, ku do evidentohen, themi, evenimente të rëndësishme, të cilat janë rëndësishme, sigurisht për jetën ligjore, por edhe për të tjera. Mandej, prioritet tjetër kam cilësin, dhe më thënë, në poshtë i angazhimi tim është cilësia. Vetëm me cilësi, dhe të thotë, edhe hulumtim, sigurisht, ne mund të konkurojmë në tregun e punës. Edhe prandaj, mendoj se tregu global i punës do na njohë, dhe më thënë, në momentin që do jemi të ndërkombëtarizuar, dhe në momentin që do ofrojmë një cilësi të kualitetit të lartë të standardeve ndërkombëtare. Dhe këto janë ato, dhe të thotë, prioritetet e punësime si dekan. Ndërkohë që risit, do të thotë neve kemi si risi që dua të sjellë dhe që bashkë me stafin, do të thonë duam të angazhohemi në këtë drejtim, është krijimi i një klinike ligjore. Nuk di sa keni mundësi të njihni një lloj klinike, aq më tepër që nuk funksionojnë tek ne, kemi shumë pak. I kemi shumë të përfaqësuara në botën perëndimore, faktikisht vendlindja e tyre është Amerika, po janë përhapur tani më të madhe, edhe ne duam për herë të parë, do të thonë, ta promovojmë në fakultetin juridik, edhe ka të bëj, do të thotë, me një lloj trajnimi faktikisht të studentëve, një orë e cila fillimisht do vendoset në formë të landës zgjedhore, në studimet master, për studentet master, për të cilët pretendojmë se janë tani më të pjekur, më të formësuar si jurist, edhe ato të kenë mundësi, do të thotë, që në një anë të marrin mësime praktike, në ndërkohë që ato studentë që kanë marrë mësime praktike të mund të distribuojnë këto njohuri faktikisht në formë të këshillave për pjesë të komunitetit, për njerëz të cilët për arsye të, domethënë, të gjendjes materiale nuk arrin dot të mbulojnë sumat që kërkojnë avokatët. Domethënë, të ndihmës juridike pa pagesë. Kjo faktikisht fillimisht tash do involvohet në formë të lëndës zgjedhore, do ta mbajnë profesor, domethënë, të teorisë tek ne, por që kanë të dhanë provimin e jurisprudencës, por do të kyçen edhe sigurisht njerëz nga praktika, domethënë gjyqtar, avokat e tjerë, të cilët do të mbulojnë atë pjesën praktike, gjithsesi është më e rëndësishme. Edhe me këtë pretendoj do të thotë se ne do ndihmojmë studentët që të perfeksionohen në drejtimin e tyre, të jenë të aftë të kombinojnë teorinë dhe praktikën, të krijojnë pra një përvojë të tyre, po ama do ndihmojmë edhe komunitetin, pra njerëzit të cilët nuk kanë mundësi të mbulojnë shumat, pra në aspekti financiar, shumat të cilat kërkojnë avokatët për dhënien e këshillave juridike, se ju dini se një këshillë juridike kushton. Qoftë edhe si këshill, qoftë edhe si ide, kjo që keni planifikuar ju, me të vërtet është për të lavdëruar, me që kemi nevojneve shumë për një klinik të tilë? Zakonisht të klinika janë kryuar, do më thanë, si nevoje akademisë, edhe më pas shpesh kanë dalë prej akademisë dhe pa lidhje me akademinë në përmjet shoqatave qeveritare, ne pretendojmë të më thanë që ta bëjmë në bashkëpunim me ambasadën amerikane edhe me disa organizatat tjera jo qeveritare,
që të funksionojnë në kuadër të fakultetit juridik. Pra, njëkohësisht të jetë një ndihmë e dyanshme edhe për komunitetin edhe për studentët. Jam e bindur që do tani do të keni sukses edhe në këtë fushë, më thënë edhe në këtë ide. Risia tjetër do të thotë ka të bëjë me një projekt, të cilin e kemi filluar në themel të një bashkëpunimi që kemi me Ministrinë e Drejtësisë. Edhe kjo është një projekt shumë interesant, që ka për bazë një nevojë imediate të studentëve, të cilët kanë, domethënë janë duke përgatitur provimin e jurisprudencës, por nuk arrin dot. Domethënë për shkak të përgatitjes, domethënë është shumë e mundimshme që të përgatisin provimin, edhe prandaj ne kemi menduar që t'ju dalim në ndihmë. Do organizojmë në formë të landës zgjedhore fillimisht në studimet master, do thotë një formë të trajnimit për këto studentë që duhet të shkojnë të japin provimin e jurisprudencës. Ju sigurisht jeni në dijeni, keni dëgjuar se janë të shumë të mundimshme, edhe natyrisht ato do përgatiten paraprakisht nga profesorët tanë, do thotë natyrisht edhe këtu kemi një kombinim të profesorëve të teorisë edhe të praktikës me dominim të praktikës. Domethënë gjithë ato pyetje që eventualisht do mund të jenë pyetje në provim, ti përgatisin paraprakisht. Për studentët të brendshëm sigurisht në bazë do jetë pa pagesë. Ndërkohë që për ato të jashtme do kemi pagesa të caktuar. Të voliqme, sigurisht të voliqme, që në ndërkohë do të përcaktohen. To janë dy risi, sigurisht, që janë, do më thënë, ndër projektet kryesore që neve duam të realizojmë bashkë, në, do më thënë, gjatë mandatit tonë. Edhe do shohim, do të thotë, dhe sa mund të shkojë, do të thotë, ai efikasiteti që kërkohet për këto punë. Sonja Emine, tani, sa është e vështirë për ju që njëkohësisht të menaxhoni edhe jetën profesionale, por duke mos e harruar edhe anën private? Sigurisht që familja është shumë e rëndësishme, sepse ne në instancë të fundit, domethënë gjithan ditën mund të kryejmë punë profesionale, ushtrojmë profesionin tonë dhe në fund domethënë kthehemi në familje. Por unë gjatë tërë kohës jam munduar domethënë që të gjej një balans ndërmjet jetës private edhe asaj publike, faktikisht jetës familjare edhe asaj profesionale. Dhe mendoj se ja kam arritur. Do të thotë deri në një mas nuk mund të lëvdrohem, besoj se asnjë femër që është në karrierë, që është në punë nuk mund të lëvdrohet në këtë drejtim, po jam munduar, domethënë, të jepni maksimumin nga vetja. Të jap maksimumin, po, datë më të mirën që mund të bëj, domethënë, për familjen time. Ku qëndron ai sekreti sipas jush për të qenë një femër e suksesshme? Këmbgulja. Shumë e rëndësishme është këmbgulja. Natyrisht përveç përpjekjeve, se do të thotë ne përpiqemi që të arrijmë, duhet të kemi një qëllim e para. Duhet të kemi një qëllim, edhe natyrisht ajo këmbgulja për të arritur atë qëllim që i kemi vënë përpara vetes. Nëse nuk kemi një qëllim, një pikë të caktuar në horizont ku duam të arrijmë, besoj se e kemi kohë. Cili është ai mesazhi juaj që ju ua dedikoni të gjithë femrave? Mendoj se ato duhet ta dinë se mund të jenë të fuqishme. Mendoj se duhet të investojnë shumë në emancipimin e tyre. Edhe femrat natyrisht tek ne lexojnë pak. Kjo nuk është thjesht mesazh, po unë mendoj se duhet gjatë tërë kohës të lexojnë, të jenë të informuara, edhe të informohen për të drejtat që kanë. Sepse në momentin që nuk i njohin të drejtat, nuk mund të luftojnë edhe nuk mund të presim të më thënë që ato të luftojnë të kërkojnë të drejtat e veta nëse nuk i nje. Andaj mendoj dhe thotë se mesajji im është që sa më shumë të lexojnë, sa më shumë të emancipohen. Zonja Emine, si fillon një ditë e zakonshme për ju? Një ditë e zakonshme me një agjendë shumë pasur, do të thotë për çdo ditë të ngarkuar. Do të thotë një herë shohim kalendarin se çka kemi, do të thotë pikat më të rëndësishme. Natyrisht kemi të gjitha të realizuara edhe në bazë të orës, do të thonë se kur duhet kryen, çfarë duhet kryen. Sigurisht fillon, do të thonë, ngrihem relativisht herët, edhe përgatisemi ato që kam për të përgatitur, edhe nisem për punë. Kryo obligimet e punës, kthehem, nuk, puna jonë është në asaj natyre që nuk përfundon, do të thotë, nuk është punë zyre edhe do përfundoj në momentin që ne do mbyllim zyrën edhe do kthehemi në shtëpi, po është punë shkencore zakonisht që vazhdon deri në orët vona. Orët e vona, po. Edhe nuk ka një orar, nuk ka një orar. Ndërsa kohën e lirë si organizoni me që edhe ju, me siguri gjeni pa kohë të lirë. Sigurisht, dalë, më pëlqen natyra, dalë shumë në natyrë.
Më pëlqen të lexoj shumë, po fatkeqësisht nuk lexoj dot se tani s'kam shumë kohë, kam do të thot atë kohë që shkoj në pushim e shpenzoj shumë për të lexuar më libra me vete. Edhe besoj shumë në atë thanjen se në momentin që mësuesi pushon së lexuari, në mësuesin vdes mësuesi. Prandaj duhet gjatë tjerë kohës të lexojmë dhe të jemi në rrjetë. Mbase unë e kuptoj edhe si fisnikrim të shpirtit të njerëzit. Atë më pëlqen shumë të rezervë, më thënë ajo është, ajo më pëlqen shumë. Ndërsa, sa e përket kuzhinën, sa jeni profesionistë në kuzhinë, ushqimi që gatuani me pasion? Gatuaj disa ushqime tash, nuk mund të lëvdrohem se jam kushtet diçka profesioniste, po zakonisht gatuaj ato ushqime që më kërkojnë fëmijët, edhe cilin do thoja, cilin gatuaj më së miri. Këto të formë, këto ushqimet italiane tash në përgjen më shumë edhe lazanjën e gatuar. Êshtë mëse e vërtet me që edhe fëmijët me siguri i kam për zemë. E preferojnë edhe ato e gatuaj. Zonja Emine, qka vlerësoni më shumë tek njerëzit? Moralin, rrytytet. Qka ju iriton më shumë tek njerëzit? Morali dyfisht. Dyftërsia, po. Stili i veshjes? Në bazë të rastë. Nuk pretendoj që veshja tjetë ajo kryesoria në karakterin e njeriu, për paraqitjen e një njeriu, po gjithsesi mendoj se është shumë e rëndësishme paraqitja jashtme. Zonja Emine nga Rigjana bën me dije se jemi në fund të emisionit. Ju falenderojmë shumë që na falet një pasdite kaq të këndshme, me ato këshillat e juaja shumë dobifruese si për neva, ashtu edhe për publikun. Sukses edhe një. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe ju miqtë e mi, ju përshëndes shumë që na shoqëruat këto minuta, vikend të këndshëm.